Ministri i Financave Ridvan Bode ka prezantuar projekt buxhetin e vitit 2006 i miratuar nga qeveria dy ditë më parë që do të kalojë së shpejti në parlament. Bode ka vlerësuar se projekt buxheti reflekton prioritetet e programit të qeverisë me parametrat e fondit monetar ndërkombëtar. Prioritare sipas Ministrit të Financave janë sektorët e arsimit e shëndetësisë, rritja e pagave e pensioneve me një kosto prej 4.4 miliard lekësh ose rreth 20% rritje e tyre, decentralizimi i pushtetit lokal dhe rritja investimeve publike në infrastrukturë, çka ka sjellë edhe reagime nga disa ministra. Disa ministri nuk u prekën nga këto lloj shpenzimesh, për shkak se janë deklaruar si ministri prioritare dhe që në vend të prekjes kanë marrë shtesa edhe në këtë lloj natyre shpenzimesh që kemi, që deklarojmë, siç është Ministria e Shëndetësisë, siç është Ministria e Arsimit me 15-18%. Gjithçka është arritur me zvoglimin prej 44 milion dollarësh të shpenzimeve të administratës qendrore, në të cilën bën pjesë edhe shkurtimi i rreth 2000 punonjësve nga 110.000 që përfitojnë nga ky projekt buxhet. Sipas ministrit, rritja ekonomike mendohet të jetë 5% nga 5.5% e një viti më parë, kjo e ndikuar nga kriza energjetike. Inflacioni do të jetë nga 2 deri në 4%, ndërsa deficiti buxhetor i brendshëm do të jetë 2.6% më i ulti i këtyre viteve. Nuk kemi deficit korrent. Pra, me të ardhat vjetore mbulojnë të gjitha shpenzimet e vitit, do të programohet dhe për vitin 2006 e në vazhdim, bile përkundrazi, gradualisht do të krijohet një suficit korrent i cili do të përdoret për uljen, paksimin e borxhit publik dhe për të parafruar parametrat e tjerë makroekonomik me standardet e kërkuara në kuadrin e parafrimit me Bashkimin Evropian. E reja këtë vit është hartimi një buxheti të ri në korrik të 2006-s, i cili do të pasurohet me të ardhurat të tjera si 3 miliard lek të parashikuara nga privatizimet e ndërmarrjeve publike. Sipas ministrit, mbështetja mbi një program realistik të ardhurash argumentohet me paketën e re fiskale, e cila nuk parashikon rritje të taksave, por ulje të disa prej tyre, redukton më tej evazionin fiskal e kontrabandën, parafron legjislacionin ton me atë evropian, krijon një klim të favorshme për biznesin vendase të huaj nëpërmjet uljes së disa tarifave doganore dhe thjeshton procedurat tatimore.